detjoj mirë, tani detjoj mirë, këtë e themi ne kur jemi të dashuruara me jugun. Po për njerëz të tjerë, deti është det, të shuj me krip dhe të gjithë njerëzit det. Partnerin, për shembull, sa e rumvemi në jug dhe i them, ua çfarë deti, më shef dhe më thot, po det është të shuj me krip. Tani Iva, det nuk është, është shpeshë një nga 10 top destinacionet. E gjitha revistave prestigjioze apo faqeve të njohura. Varet nga gustoja e gjithë secili, tuk i bën pikën e përshtypjes, më beso. E ka të shkëlqyer, ka shumë ka fyre të bukura. Që ka të njëjtin det. Po, patjetër. Pa jugu ne ke gjithë Italinë që ka të njëjtin det, nuk po them për Adriatikun. Po pra, Italia është ndryshe nga Turqia, pra nuk është ky turizmi i rezorteve, ky turizmi masiv. Nuk e ka bër bjeta të njëjtin të turizëm që ka Turqia, e ka vetëm Cancuni, që ka të njëjtën ofertë, sepse ka bregdet të madh dhe ka resorte gigante. Kjo harrihet vetëm me një numër masiv turistësh, ti mund të zbresësh çmimin. Është thjesht ekonomi në këtë rast. Po deri tani foli pjesa familjare. Ti, vajzëre, ti ja don të dërmiu exactly amnes me familjen, pushime familjare apo pushime me shoqërinë. Nuk mund paktën për mendimin tim të kënaqesh aq shumë në një resort në Turqi pavarësisht të gjithë lukseve edhe gjithë komoditeteve të tjera se sa të kënaqesh në një fundjavë në jug. Të paktën për mendimin tim. Po, 7 ditë me 3 ditë. Ja ofron të gjitha lukset e tjera kur ti shkon me familjen dhe ti ke kujdestar të përshtatshëm, sidomos kujtoj këtu për familjarët, familjet që kanë fëmijë të vegjël, ti ke një animator, ti ke një kujdestar gjatë gjithë kohës që nga fillimi kur zgjohesh në mëngjes edhe deri në darkë, kështu që prindi me të vërtetë mund të pushoj, jo të shkoj gjatë gjithë kohës mbas fëmijëve të vegjël për opo bosa mos vritet, opo bosa mos ka ndonjë gjë tjetër, sepse ka gjatë gjithë kohës njerëz të përshtatshëm për këtë punë. Për mua që ndoshta dua edhe të shkoj në ndonjë parti, edhe të shkoj ta shfrytëzoj një çik të pjesën e pushimeve, edhe për të kërcyer me shoqërinë dhe për të bërë diçka tjetër, mendoj që një fundjavë në jug ka vende shumë të mira. Nuk do isha shumë për pjesën e ushqimit, sepse që e mbivlerësojnë ushqimin në Shqipëri, ka vende ku hahet jashtëzakonisht shumë mirë, po kam shkuar edhe në vende fringo të reja në jug që kanë ushqim të tmerrshëm dhe kam qenë gjithë kohës me frikën obo bose mos helmohem, apo po se mos helmohem. Gjithashtu, kam patur edhe eksperiencë në Turqi në vënde që nuk, ndoshta, ashtu si që ta në studio, ushqimi nuk ishte dhe nuk do ishte vlerësuar edhe ai shumë, po mua në përgjithësi më kam përqyër që varet nga grada e resorti që ti shkon.